Masa të ashpra nga Komisioni Disiplinës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit për incidentet e ndodhura në javën e 21 të Superligës dhe më konkretisht për takimin flamurtari Tirana. Pasi shqyrtoi probleme disiplinore në mbledhjen e radhës, disiplina vendosi të dënojë dy zyrtarët e flamurtarit, Ardi Behari dhe Luan Birçe, me nga 8 ndeshje pezullim nga aktiviteti për sjellje jo sportive ndaj zyrtarëve të ndeshjes. Futbollisti vlonjat Bruno Telushi i përgoditje me grusht ndaj kundërshtarit u dënua me 6 ndeshje pezullim, ndërsa Ledi Liçaj me 2 takime, ndërkohë nuk u pranua kërkesa e ekipit të Tiranës për anullimin e rezultatit të ndeshjes, ndërsa Bardheblut për sjellje të gabuar të tifozëve u dënuan me 50.000 lekë gjob. Komisioni Disiplinës dënoi edhe dy skuadra të tjera për javën që sapo lan pas. Kuksi për sjellje të gabuar të tifozëve në takimin kundër Laçit u dënua me 50.000 lekë gjob, ndërsa Bylis për hedhje të sendeve të forta në fushën e lojës kundër Vllaznis u dënua me zhvillimin e një takimi pa spektator. Presidenti i skuadrës ballqyote Besnik Kaplani mori dënimin më të rënd me 8 ndeshje pezullim për sjellje jo sportive ndaj zyrtarëve të ndeshjes.